Unë jam Masan Krasniqi nga fshati Brizne, komunës së Dragashit. Jam me gjendje të errant familjare dhe skamnore, ekonomike. Kam nevojë për ndihmë, më ndihmua në bamirs kush ka dëshirë, Allah i shpërblet. Jam katër anëtar. Dy fëmijë kam të vogli, djali ka 10-11 vjet, çika ka 8-9 vjet. Kam nevojë, jam kushte shumë të rënda, jam asistent sociale. Jam i smun prej boshtit korrizor, që një kote gjatë nuk punoj as kumë tiqë, se jam edhe shumë gjenje për me punue. Ju kisha lutë, na i bamirës, ta na i kur do tjetë me mdimue, Allah e shpërbleft, ja është topë sadak. Jam i smun që një kote gjatë që mundim i pa dhe litrat, marë social, të arme tjetë nuk kom pirkër, nuk veqë toje, toj 120 euro i kom social. Që i kom një letët edhe pi mjekut, që dhja ti kom mundim i pa. Që të cedijat i kam për mjeku, gjimi kanë bon, dhe më thonë mjek të kontrolat. Kom edhe litrat. Po nuk po mundi mi bjetu me një social, vëllaj, kam një nevoj shumë për një ndihmë, për një strajnë. Edhe që kjo ku jem të banu, nuk është e jemi ja. Veq, përkosisht, a di që tu jemi të rridi, s'kemi, s'kom kam ja majt, kam e shkue,